është rosti parë, e cili, që se e këthejmë edhe, që se bëm lupën të përdorëm, ose që për para emisionet ne e kina shiku këtë rast, nuk shifet që është tërjek, sepse dorën e ka vetëm mbite. Unë e përthëm prap, referi ka qenë shumë ofër, edhe për mu është një momenti që përshoa unë, edhe që shumë pa është një simulim. Po e dora në kraon e djatë fillim këtë rashtë. Te këthej me lupë dhe e. Po e shojmë të një. Jahu baloncin, jahu përqendrimin. Unë e këmë qyre dhe, në këmë qenë në deshje, po më razë e këmë qyre dhe në shpi, tashtë e këmë qyre dhe të pensë. Një shifë e lejtoni më roba. Pasën, shifë e lejtoni më roba, dora djatë, e majta djatë, është përshë. Nuk e, unë e përthëm prapë. Po preke, jo, ta një kështu. Që ka preke, ka preke. Por me për këtë preke, bëhet penalti, nuk bëhet penalti. Kjo problem. Nuk bëhet. Kësi preke, kjo bëhet penalti. Kastrët, i pari tije, në kësi raste, e kopë kukën gjurë për të kërë penalti. E kopë kukën, asë që apu me kam. Normalisht, unë e bëjë interesë për normalisht, mirë të agimi. Shumë penalti edhe në kampionatin Gjerman, si do mos të një lojtar i njuhtë. Të Robeni. Të Robeni Shumë penalti të ashtërije. Penalti të ashtërije. Po, dhe gjo, kjo shkot nuk është penalti të ashtërije. Veç bak. Une nuk mojë me shumë penalti. Këtu, të klasi me rëndë, lutëm. Këtu del. Lojtori me fanil të bord është të shku për para, shikuhet mirë që lojtori me të ku që pak e të rjek kronë e majo është. Për mu, ajo është shumë e thash për tonë të mirë. Bindja ju. Pjahu balonzin. Bindja ju të analisti. Edhe une du me tregu. Une po thom prap se është një prekje e letë, por të bazu të gjyshtari ku është, është diku nga 7-8 metra, une po thom prap se prap, unë për bindjen të jame nuk është penalti. Për bindjen të jame. Këto bindjet lirë, bindjet letë që si e thënë... Unë personajshë, që e këmë shiku 7 ere. E këni e thënë shumë mirë, që e këmë bërtjet dhe tjerën. Jumë kone edhe në shumë shumë mirë, e thënë. Mirë, për mu, kjo është penalti, më stëmë klasike, po është penalti. Sepse lejtori për shumë ka ngurë. Unë e s'pothon penalti të shurije, nuk du me thonë. Ka kryp, është kryp i sapori, kam thonë fillim Gurazir, pse u rëzove kur më ishe me shku. Jo, tha lecë, ma hubi balonci. Ja, hubi balonci. Sikur të më refurë. Unë e pëthon prap, aj dora e gjatë të përshirë, po aj ka të rjekur e nuk përshaf. Ti që se shesh të a ka të rjekur. Mirë, shkojmë rastin e dytë. Shkojmë rastin e dytë. Tu që fa rezultati ka qenë? 0-1. 0-1. Mirë? Po, 0-1. Rasti dytë? Qiva? Oshtë një... Sto komend kjo... Tu shifet një penalti e pastër, se gjujtja e lojtarit është topit të shku në kornizën e gollës, dora është jashtë trupit edhe është penalti për mu... Po, mirë penalti, po kartoni i kush të se pëmëhon në godën e? Nuk jepet kartoni i kush sepse ky lojtari i cili ka shku me, nuk është direkt, nuk është qëllimi i tina me hjek me dorë. Por është ty, e ka penalti është rëti. Mirë, su dha penalti, po dha penalti, penaltia 90% është edhonë, është godë, një me një. Ma morë parasysh, kjo është penalti. A është ndikim në rezultatë që e të reagimi? Edhe që ose kryet 1-0, 2-1. Që kjo është direkt... Ndikim në rezultat. Pse me referi notën 3? Po tash të shkojmë rëmën e pëthamë... Tash shkojmë atë qërën, ndëgjë veç në sekund. Në këtu pëthuë që penalti, po shiko dorat që shto, këtë dorë nuk mënel... Nuk të shiko... Shiko dhe njerë, veç shiko dhe njerë. O Kastriat, qërë shiat, qërë shiko ku e dora. Ushtë të trup këtu mropa, ma shumë, ti mund është të fërë në dora, a mu shiat edhe trupi mropa. A, donë me ta spjegu e të dalë. Ti e vërë shumë amirë ato. Zdo top, cili është të shku në kornis të godhës, në mbresit të godhës, dhe tjetë qëllimi, ose jo qëllimi, dora e hapën pej trupit, e cili përsham kjo dorë, ndash me di shifët dora, që kjo dorë shifët edhe ka shkon direkt në topi, e shikaj qëta, e shef fort mirë, shikaj, topi është direkt në dorë, penalti, ja shumë në trupë, tani sharon, tani bibi me referu, penalti është, për mu është penalti, tani sharon, mirë, nuk përmukët ma shumë në trupë, mirë, ka dhe rastet tjera, në shtave dhe, mirë, qojmë edhe këthejmë edhe njerë, rastin tjetër, rastin e tretë. Vazhdojmë. Qka o rastin e tretë? Êshtë godë anullimor e anullisë, e ajvalisë për ty të. A të thëmë edhe diqka, a kemë të... Qekë rastë, a shumë? Jemi shuj. Ani, shuj. Tani, këtu, këj gollë anullohet, me qëfar pretekës anullohet? Në gjëmaj, në qëse këthejmë
edhe një herë. Çiko. Po thot po edhe do bisedu me Lecin, thot se un nuk e kam prek topin. Un kam qenë atë shifet, te gol. Shifet lojtari për shkak të Leci bashkë me Papuçin. Papuçin po. E shef çfarë. Nëse prapë thon, nëse ka lujt Papuçi, është gol. Po nëse ka lujt Leci, është pozitë jashtë luaje sepse lojtari me dëbord ka ardhur pe pozitë jashtë luaje ka hyrë luaj. Unë nuk e di. Nëse po duket ti rotopet. Unë po kam të diskutuar edhe para loje tim thu. Po këtu po duket se ti kam marrë ndeshja kret keni fituar me unë pe po them çka ka qenë vërtet. Unë as e kam prek topin. Tani të sqarojmë për unë as e kam prek topin. Kam marrë ndeshja që fitu pik. Bravo. Unë s'e kam prek topin. Po mirë nëse nuk e ke prek ti topin. E ka prek fizik Papuçi. Bilezun e kam dost, e kam shok, e kam thonë fisnik bre, qa me thonë dhe gjone, e ke prej ka topin, qa me shikushit. Tu shifet që Leci do në mi mshu topin. Une du mi mshu topin. Edhe se, me një gjithë të vole, edhe shifet, po qëfse Leci, unë prapë thëmë, qëfse Leci ka, une nuk po shof, po Leci qëfse ka prej topin, kjo është pozitë jashtë loje, se lojtari i bardh vjen për pozitës jashtë loje hynë bre. Mirë analizu me detalje, une momenti që ala pe aqiu, akuma pe aqiu komë nalë, topi veç shkën. Veç shkën, fisnik Papuçi e pason topin. Kjo është, edhe kjo është me rregull po. Jo, edhe kjo është. Okej. Te shohim për shkakun, çfarë të shohim se dham dy variante. Momenti. Nëse ka prek Papuçi o gol i rregull. Nëse ka prek Liridoni është pozitja. Pozitja. Mirë shoh. Unë thash edhe para. Shkojmë tash vetëm prek. Jo, do më kthej këtu. Edhe kjo është gol. Nuk du për shembull me shku me fjalë tua as me fjalë Papuçit. Unë du me qita çfarë po shkoj me televizion. Po çfarë po shoh televizion nuk. Çfarë po shoh? Unë po shoh televizion që ti e ke komë përpara tina. Po mirë më, kush e ka prek topin? Shifë kush e ka prek topin? A shifë që të që e prek topin dhe kush e? Nuk shumë e shifë kush e ka shkojmë atutje. Po ma ime, në mi që qohë topi vesh shkën. Si ka mundësi, ka ma ku është topi vesh shkën. Po shifë të në nuk përshof topin kush me prek. Shkojmë atutje. Apo shifë, a kemi edhe një rast. Nuk shifë kush me prek. Po është goli treti Besës që Evalia ka kërku offside. Offside. Goli Milicajt. Është pozitë e regullë. Le të kthehet pak filmi. Momentin kur i pët pasimi fundit. Edhe pak është pozitë e rregullt, e mon. E shkon pak tash. Erdin Ashani e mon lojtarin. Absolutisht, kjo është pozitë e rregullt për mua. Mirë. Mirë, po këtu vjen mas një Romi psiqike të lojtarëve që na kanë dhënë. Pak sekonda pas golit të Evalis. Mirë. Tani çka kemi të huazuar nga kolegët e Koavizionit. Komplet të ato raste kemi marrë, ato katër raste kemi marrë. Sepse kemi marrë po të njëjtat raste, kemi kërkuar ndihmën edhe kolegëve të